Prokuratura të luftës për parandalimin dhe goditjen e narkotikëve dhe trafikëve, si dhe drejtoria për hetimin e narkotikëve në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Mund të themi që ka qenë një operacion absolutisht i suksesshëm i cili vazhdon të jetë akoma në vim. Me këtë rast, mund t'ju informoj që operacioni Tempulli 2 ka filluar në javën e parë të muajit dhjetor dhe përgjatë kësaj kohë. Drejtoria e përgjithshme e policisë, në bashkëpunim ndryshme me prokurorinë e përgjithshme dhe drejtuesit e prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm shkallëvendi, kanë iniciuar 66 hetime proaktive për goditjen e anëtarëve të grupeve kriminale. Nga sistemi i prokurorive të jurisdiksionit të përgjithshëm, janë marrë 295 urdha ndalimi vendime arresti, si dhe 306 vendime kontrole. Në tërsin e vimësis e ekzekutimit vendimeve të arrest, të urdhave ndalime dhe të kontroleve të ambienteve, policia shtetit, mbi bazë një organizimi absolutisht profesional, ka arritur që të finalizoj arrestimin, ndalimin dhe arrestimin flagrant pra të tre nocionet për 273 shtetas. Dhe janë sekuestruar një sër provash materiale që dokumentojnë aktivitetin e tyre kriminal në drejtim të shpërndarjes dhe tregtimit të lëndëve narkotike. Mund t'ju them, faza e dytë operacionit nuk lidhet vetëm me shkollat, por lidhet me gjithë zonat komunitare të gjithë qyteteve të Shqipërisë, metropolin Tiranën, Durrësin, Shkodrën, Vlorën, Elbasanin, Korçën. Fokusi i policisë shtetit në drejtim të sigurimit të rrugëve ka qenë goditja e këtij fenomeni në zonat dhe e banimit të gjithë adoleshentëve dhe problematikave të ndryshme që kanë adresuar qytetarët shqiptarë. Mund t'ju them se në këtë operacion, përveç se çështjeve që lidhen me lëndët narkotike, janë sekuestruar një sër prova shtjera materiale që kanë bënë me tërsin e operacionit vijos sundimi i ligjit. Në tërsin e vetë, policia e shtetit garanton qytetarët që strukturat policore kanë kapacitetet e duhura për të goditur çdo lloj fenomeni kriminal. Bazuar në analizën strategjike të policisë shtetit, kemi identifikuar shqetësimet dhe fenomenet kriminale që shqetësojnë sot shoqërinë shqiptare. Mbi këtë bazë, në vijim do të kemi operacione të tjera të kësaj natyre. Ju faleminderit. A ka emra të cilët janë të njohur për botën e krimit? Do të keni gjithçka pas këtij komunikimi, do të keni njoftimin e plotë të policisë shtetit lidhur me gjithë identitetin e personave. Mund t'ju themi që nëpërmjet për këtë rast kemi të goditur anëtarët e 7 grupeve kriminale. Po efektiv policia të përfshira ka?